Policia e Tiranës ka goditur një rast të shfrytëzimit të prostitucionit që fshihej pas një qendre masazhesh në rrugën Margarita Tutulani. Në prangaran ka të shtetase me inicialet GK28-vjeqe, BK23-vjeqe, AP21-vjeqe dhe AK26-vjeqe të gjitha banuese në Tiranë. Mësoj se shtetje se GK administron të qendrën e masajëve në të cilën përveç aktivitetit të regjistruar ligjërisht, ushtroje dhe aktiviteti kundralishëm i prostitucionit. Nga ana tjetër, policia nisi procedimin në gjendje të lirë për shtetasen AR31-vjeqe punojse në këtë qendrë masajës, si edhe për shtetasit EA27-vjeq, EC34-vjeq, SM32-vjeq dhe AP28-vjeq klient në këtë qendrë masajësh. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan 6 aparate celulare, shuma 351.000 lekë të rinë, 550 euro të dyshura të përfituara nga kjo veprimtari e palishme.